Dua Lipa rikthehet e kishi dashuri, befaston veprimi i motrave Hadid. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Motrat e Anuar, Hadid, Bella dhe Gigi kanë injoruar postimet e Dua Lipës në rrjetet sociale, që kur lajmi për ndarjen e këngëtares me vëllain e tyre u shfaq në internet në fund të vitit të kaluar. Fansat e Lipës u habitën kur pan komentet e Gigi Hadid në postimin e Instagram të këngëtares Levitating të premten. Postimi kishte të bënte me paraqitjen e Dua Lipës në The Tonight Show with Jimmy Fallon, ku Gigi Hadid komentoi me shumë dashuri. Më pas u vënë re dhe shkëmbimet e lajkeve në rrjetet sociale me Dua Lipës dhe familjes Hadid. Konkretisht, këngëtarja i ka bërë like në postimin të ishte dashurit të saj Anuar, një veprim që nuk shihej prej muajsh. Megjithatë, nuk mund të themi me siguri nëse janë rikthyer sërish bashkë apo jo, por në ditët e sotme një like dhe një koment janë tregues për një marrëdhënie të mirë. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.